Presidenti nuk është një vit që e ka nxjerrë për ta shitur në pazar. Është ky konstatimi i kryetarit të Partisë Demokratike për ofertën që i ka bërë këtë javë Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Na kanë ftuar këtë javë për punën e presidentit. Ne i kemi votat, po hajdeni ta bëjmë me konsensus. Ne i kemi paret, po hajde ta blejmë bashkë. Se çfarë do blejmë ndaj viç në treg? Prandaj Lulizim Basha bën ofertën në emër të opozitës së bashkuar. I kujt është presidenti? Është i Ilir Metës? Është i Edi Ramës? Është i Lul Bashës? I kujt është? Atëherë oferta ime është kjo: të zgjedhim president nga populli. Me që po kërkoni përfshirjen tonë, për demonstruar seriozitetin dhe vendosmërinë tonë për Republikën e Re, ju japim një dhe vetëm një ofertë për çështjen e presidentit të Republikës. Të ndryshojmë kushtetutën, ta zgjedh populli shqiptar. Nuk është kjo oferta e vetme në ditën e 64 të protestës. Për të sqaruar edhe ata që nuk e kanë kuptuar, kreu i demokratëve deklaron se jo vetëm është pro vettingut, por shprehet i gatshëm të mos e shtyn zbatimin e tij pas zgjedhjeve. Vettingu nuk kapset prej zgjedhjet, por mund kryhet më njëherë pas paktit kombëtar për një qeveri teknike të zgjedhjeve të lira të ndeshme, sipas konsensusit të 22 korrikut. 18 qershorin vazhdon të mos e shohë si datën e zgjedhjeve, po edhe ata që mendojnë se zgjedhjet do të bëhen pa opozitën, u thotë të harrojnë. Basha përsërit ftesën për dialog sipas standardeve evropiane. Formimi ynë, vlerat tona janë ato europiane, pra dialogut. Por dhe vendosmëria jonë është për të mos dorëzuar më kur vlerat europiane te krimi, te droga dhe të një kast e korruptuar që e ka kthyer Shqipërinë në lopën e vetë. Prandaj, kjo ofertë nuk duhet kuptohet si dobësi, po si zemërgjërsi. Dy janë rrugët. Përmes dialogut ta zgjidhim, ose ndryshe populli do ta marr në dorë. You know the bed feels warm.